Së pari faleminderit qytetarëve edhe komisionit, po mos na lajmëroni një ditë përpara, se ne nuk jemi pizza taksi, që të përgatitemi duam kohë. Ajo që do të thosha që në fillim debati është për demokracinë. Dhe nëse flitet për decentralizim, flitet për demokracinë. Dhe demokracia lokale përcaktohet si gjaku i demokracisë në nivel vendor. Sepse sa më afërt jemi me reforma që bëjmë me qytetarin, aq më i vogël është deficiti demokratik. Kështu që reforma juaj në vitin 2014 e ka cënuar rënd këtë parim të rëndësishëm. E dyta, shpesh përdorni alibin që Bashkimi Evropian ndo rajone të mëdha, deri në 800.000 veta. Okej, por nuk ka asnjë kufizim se sa numër bashkish dhe komunash duhet të ketë brenda këtij koncepti. E treta, keni konceptin njësisë administrative. Është antidemokratik, sepse është administrativ. Duhet të ktheni komunat, të zgjedhin vetë kryetarët e tyre dhe mos keni merak për kapacitetet. Sepse në fund të fundit, ne e dim që Bashkimi Evropian vepron në bazë të një parimi që është parimi subsidiarity, parimi zvendësimit. Kur dështon lagja, përgjigjet komuna. Kur dështon komuna, përgjigjet qarku. Kur dështon vendi, hyn Bashkimi Evropian me të gjitha mjetet dhe ndihmat e tij që mos të cënohet jeta e përditshme e qytetarëve. Qofse këto parime nuk mbahen parasysh, është shumë kritike. Tjetra, zoti Mazdiku, situata nuk është aq rosa ju e paraqisni. Aq më tepër në Vlorën. Jean Monnet, që themeloi Bashkimin Evropian, thotë: institucionet janë shumë të rëndësishme, po njerëzit që u besojnë këto institucione janë akoma më të rëndësishme. Në Vlorë vin kryetari i partisë, sillet sekretari i bashkisë dhe pushon 24 veta njerëshi, që është një provë e qartë që reformat e kanë cënuar rënd demokracinë. Reform pa demokraci nuk ka. Në qoftë se mungon demokracia, vin autokracia. Kështu që mos merremi me territorin, mos merremi me elementet e tjerë. Ka kaq kohë. Një bashki ka një organigram, organigrama ka strukturat, për strukturat bëhet job description, me job description përcaktohet vendimarrja dhe gjithçka është okay. A do të ketë komuna ose bashki që do jenë vështirësi? Po, le të ketë. Prandaj bën rishpërndarje shteti. Por raporti me shtetin është ajo që quhet tax morality, si përdoren taksat e qytetarëve. Dhe këtu marrja kompetencave. Unë në vitin 2014 jam ftuar nga Instituti Demokratik Amerikan dhe ka qenë i deleguar një nga personalitetet më të larta, ai ishte kandidati për president nga Partia Demokratike në 2004, Howard Dean. Kemi diskutuar gjatë dhe unë kam mbrojtur idenë që shkurtimi i bashkive do varfëroj fshatrat. Qo në aspektin ekonomik, qo në aspektin shpirtëror. Kështu që çdo reformë që do ketë si qëllim të reduktojë numrin e bashkive dhe komunave, do të jetë në thelb një dështim i dytë. Besoj kaq për sot, do ta shikoj materialin dhe do kontribuoj në vazhdim. Gjithë të mirat.